Udhëheqësit botëror u mblodhen të hënën në New York për një samit të Kombeve të Bashkuara mbi ndryshimet e klimës. Protestuesit kundër ndryshimeve klimatike dolën sot në rrugët e Washingtonit duke bllokuar kryqëzimet kryesore si pjesë e përpjekjeve për të paralizuar gjithë qytetin. Ministrat e brendshëm të 5 vendeve të Bashkimit Evropian u takuan në Maltë për të arritur një marrëveshje që do të siguronte një rishpërndarje të azilkërkuesve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash në Shqipëri zyrtarët thanë se 48 orë pas tërmetit të së shtunës, infrastruktura e vendit dhe shërbimet janë në funksionim të plotë. Do të kemi një intervistë me zëvendës kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, i cili ndodhet në selinë e OKB-s në New York. Sonte do të flasim edhe për çështjen e diskriminimit të disa grupimeve sociale në Shqipëri, si dhe për punësimin e të rinjve. Filloj me lajmet. Udhëheqësit botëror u mblodhen të hënën në New York për një samit të Kombeve të Bashkuara mbi ndryshimin e klimës. Samiti vjen pas paralajmërimeve të shkencëtarëve për të ndërmarrë veprime shumë ambicioze që do të zbutnin efektet e ndryshimeve klimatike. Rreth 60 president dhe kryeministra po flasin për tema të tilla si kalimin nga përdorimi i qymyrit tek burimet e rinovueshme të energjisë, parandalimi dhe përgjigjja ndaj katastrofave, si dhe financimi i masave për të përballuar ndryshimet e klimës. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump nuk ishte planifikuar të merrte pjesë, por bëri një paraqitje të papritur në samit. Ai mori pjesë sot në një takim në lidhje me përndjekjen e pakicave fetare, veçanërisht të krishterëve, përpara se të zhvillojë bisedime me udhëheqës nga Pakistani, Polonia, Zelanda e Re, Singapori, Egjipti dhe Korea e Jugut. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, është përpjekur të vërë në dukje rëndësinë e samitit të klimës. Ai u ka kërkuar udhëheqësve të vinë me plane konkrete dhe jo vetëm me fjalime të bukura. Përpara samitit, OKB-ja publikoi një raport të hartuar nga Organizata Botërore Meteorologjike që tregon se ka patur një përshpejtim të ndotjes së karbonit, ngritjes së nivelit të detrave, rritjes së temperaturave globale dhe të kurjes së shtresës së akullit. Protestuesit kundër ndryshimit të klimës dolën sot në rrugët e Washingtonit duke bllokuar kryqëzimet kryesore si pjesë e përpjekjeve të tyre për të paralizuar gjithë qytetin. Organizatorët u bën thirrje njerëzve të mos shkojnë në punë ose shkollë për të marrë pjesë në protestë. Protesta vjen pas grumbullimeve dhe marshimeve masive të rinjve në qytetet e ndryshme të botës, ku morën pjesë qindra mijëra njerëz, të cilët kërkuan veprime urgjente për të luftuar ndryshimin e klimës. Grupe protestuesish në Washington bllokuan disa rrugë kryesore të hënën në mëngjes, duke vënë në lëvizje policinë për të devijuar trafikun. Presidenti Donald Trump pranoi se kishte folur për çështje të korrupsionit me presidentin e Ukrainës, Volodymyr Zelensky, por nuk tha nëse kishin biseduar për hetimin e kandidatit demokrat për president Joe Biden. Polemikat filluan javën e kaluar kur dolën njoftime se një kallëzues i pa identifikuar në komunitetin e inteligjencës u alarmua për një seri veprimesh brenda administratës Trump. Një njoftim i gazetës The Wall Street Journal thot se presidenti Trump e nxiti zotin Zelensky 8 herë të hetonte zotin Biden dhe djalin e tij Hunter, të hetonte gjithashtu nëse një kompani ukrainase gazi u përpoqte dhe fitonte favore duke punësuar Hunter Bidenin, kur Joe Biden shërbente si nën president në administratën e Barack Obamas. Njoftimet thonë se presidenti Trump ishte përpjekur të binte presidentin Zelensky të bashkëpunonte me avokatin e tij Rudolph Giuliani për të hetuar djalin e zotit Biden dhe vet ish-nën presidentin. Presidenti Trump foli para gazetarëve të dielën. Nuk dua të flas shumë. E dim që nën presidenti Biden bëri një gabim të madh, ashtu siç tha ai. Nuk po kërkoj ta ndjek atë ligjërisë për asgjë, nuk po kërkoj ta dëmtoj atë përmes djalit të tij. Joe ka shumë probleme, ka mjaft probleme edhe pa të. Ai tha nuk do të jap miliarda dollar për Ukrainën, po qëse nuk heqin prokurorin, dhe ata e hoqën prokurorin brenda një ore. Hunter Biden ka thënë se nuk ka qenë objekti asnjë hetimi dhe nuk ka asnjë provë për ndonjë shkelje. Joe Biden, dukshëm i inatosur, u tha gazetarëve të shtunën se vërtet nuk ka fund gatishmëria e presidentit Trump për të abuzuar me pushtetin.
Unë e di këtë. Digje Trumpi e meriton të jetohet. Ai po shkel çdo normë bazë të një presidenti. Duhet ta pyesim, përse merr në telefon një udhëheqës të huaj dhe përpiqesh ta friksosh. Ai po abuzon me pushtetin dhe me çdo element të presidencës duke u përpjekur të bëjë diçka për të më dëmtuar mua. Të gjithë e kanë shqyrtuar këtë rast dhe të gjithë kanë thënë se s'ka asnjë shkelje. Polemika filloi javën e kaluar kur dolën njoftime se një kallëzues i pa identifikuar në komunitetin e zbulimit kombëtar u alarmua për një sërveprimesh brenda administratës Trump. Ato përfshin atë që tani dihet se është thirrja telefonike e zotit Trump me presidentin Zelenski. Informatori kontaktoi inspektorin e përgjithshëm të inteligjencës, i cili e quajti ankesën serioze dhe urgjente. Ministrat e brendshëm nga 5 vendet të Bashkimit Evropian u mblodhen në Maltë të hënën për të arritur një marrëveshje e cila do të siguronte një rishpërndarje të azilkërkuesve që mbrin në brigjet jugore të Evropës nga Afrika e Veriut. Zyrtarët e BE-s shpresojnë që skema e ndarjes vullnetare të barrës që pritet arrihet në mini summitin e së hënës mes Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Maltës, më vonë do të shërbejë si model për shtetet e Evropës veriore dhe qendrore që gjithashtu të marrin azil kërkues, duke zbutur presionin e migracionit ndaj Italisë dhe Greqisë. Por zyrtarët hungarezë kanë paralajmëruar tashmë se Budapesti nuk do të marrë pjesë. Numri i migrantëve që zbarkojnë në Evropë përmes detit Mesdhe ka rënë ndjeshëm vitet e fundit. Vitin e kaluar OKB-ja dokumentoi rreth 115.000 persona nga 170.000 që ishin në vitin 2017 dhe mbi 1 milion në 2015. Por javët e fundit ka patur një rritje të shpejtë të ardhurve që mbrin në ishujt grek nga Turqia. Në Shqipëri, zëvendës kryeministri Erion Braçe tha sot se 48 orë pas tërmetit të fortë të së shtunës, se gjithë infrastruktura e vendit dhe shërbimet janë në funksionim të plot dhe të sigurta. Zoti Braçe tha se e gjithë infrastruktura rrugore është e aksesueshme dhe e sigurt, se në funksion të plot është sistemi energjetik i vendit, ai shëndetësor dhe arsimor që nesër do të rihap dyert dhe në Tiranë, Durrës e Elbasan, ku sot ishte pezulluar. Zëvendës kryeministri u shpreh se në terren po vijon procesi verifikimit të detajuar të dëmeve në banesa dhe se janë funksionale qendrat e pritjes për çdo familje apo individ në nevojë apo të prekur nga tërmeti. Zoti Braçe foli me tone të ashpra për situatën e krijuar mbrëmë në kryeqytet pasi disa media online shpërndan lajmin e rrem se pak para mesnatës pritej një goditje fortë tërmeti duke provokuar panik mes qytetarëve të kryeqytetit që mbushën rrugët dhe sheshet dhe nisën të largoheshin nga Tirana. Ai tha se autoritetet janë të vendosura që autorët e këtij lajmi të rrem, siç e quajti ai, të përballen me ligjin, ndërkohë që hetimet kanë nisur menjëherë që mbrëm duke shoqëruar dhe marrë në pyetje disa gazetarë që dyshohet të jenë përfshirë. Në selinë e Kombeve të Bashkuara në New York ndodhet zoti Bujar Osmani, zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut, i ngarkuar me çështjet evropiane dhe ne po lidhemi drejt për drejt me kamerat e Zërit Amerikës që ndodhen përballë OKB-s. Zoti Osmani, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Osmani, cilat janë pritshmëritë tuaja? A do ta marrë Maqedonia e Veriut datën për fillimin e bisedimeve me BE-n? Tani po e shfrytëzojmë edhe këtë platformë këtu të Kombeve të Bashkuara për takuar kryeministrat e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për shkak se jemi në 22 ditët e fundit para vendimit të madh të tetorit. Situata duket shumë pozitive gjithandej, te pothuajse pjesa dërmuese e vendeve anëtare, por ende është e ndihshme, ende është fragile. Prandaj po bëjmë këtë përpjekje për të prezantuar storien tonë të jashtëzakonshme të suksesit, të cilën edhe BE do e shfrytëzon për të dhënë mesazhet e veta sigurisht. Zoti Osmani, Franca nuk ka dhënë shenja pozitive për t'i hapur dritën e shile Shkupit. A jeni i shqetësuar? Franca pritet që ditëve në vijim të jep qëndrimin e vet përfundimtar, edhe pse edhe atje tonet janë shumë më të buta dhe janë shumë pozitive, për shkak se besoj se gjithë e kuptojnë se nuk mund të injorohet storia e Maqedonisë së Veriut,
për shkak se pasojat do ishin të trishtueshme edhe brenda, por edhe sa i takon dinamikës rajonale. Por tihet që edhe kredibiliteti i BE-s është në pikpyetje, në fakt do jetë në pikpyetje në mbledhjen e tetorit për ato se cili do jetë besueshmëria e BE-s në rajon dhe ardhmja e rajonit në BE. Zoti Osmani, opozita kërkon vazhdimisht zgjedhjet parakohshme, të cilat në këtë fazë duken të papranueshme, sidomos për partinë tuaj, BDI, përse? Nëse flitni për ligjin për prokurori dhe dallimet ndërmjet pozitës dhe opozitës, po bëhem përpjekje për të arritur një konsenzus para mbledhjes së tetorit, edhe për shkak substancës së ligjit, po edhe për shkak nevojës për treguar para BE-s se ne dim të arrim konsenzus kur janë në pyetje çështje strategjike të vendit. Sot për fat keq nuk ka pasur sukses takimi i radhës ndërmjet dy partive politike, po shpresojmë që partitë politike do e ngrisin interesin për BE në nivelin bipartijak dhe do tregojnë nivelin e vetdijes politike për të arritur konsenzus para tetorit. A do t'i pyes pak më vonë për prokurorinë. Edhe antarësimi në NATO ka gjasa të vonojë për shkak se ende disa shtete anëtare të aleancës nuk e kanë ratifikuar protokollin për pranimin e Maqedonisë Veriut. Çfarë pritshmërie keni ju? Dinamika e ratifikimeve ka qenë jashtëzakonshme në krahasim me vende tjera paraprake. 22 vende anëtare deri më sot e kanë ratifikuar protokollin, pritet në tetor edhe një numër tjetër. Ne tentojmë që para 4 dhjetorit, kërë është samiti i NATO-s në Londra, të përfundojmë këtë proces, mirë po për fat keq në ndërkohë Spanja ka shpallur zgjedhjet parakohshme në 10 nëntor. Edhe pse mbetet një periudhë, një dritare ndërmjet 10 nëntorit dhe 4 dhjetorit që edhe Spanja të përfundon zgjedhjet dhe të ratifikon, dhe me këtë shfrytëzojmë 70 dhjetorin e themelimit të NATO-s për të bërë Maqedonia e Veriut anëtari 30 që mendoj që do ketë simbolikën e vetë. Dhe, zoti Osmani, nëse këto dy aspirata të Shkupit zvarriten për një arsye ose një tjetër, ju i përmendet, a ka rrezik për në një përshkallëzim të situatës politike në Maqedoninë e Veriut, duke patur parasysh mosmarrëveshjet e thella mes dy partive më të mëdha maqedonase mbi një sër reformash? Sinqerisht edhe pse jam optimist që tetori do jep përgjigje pozitive për Maqedoninë e Veriut, por hipotetikisht mos pasja e përgjigjes pozitive do ndikon shumë negativisht në proceset e brendshme. Ju e dini që marrëveshja e Prespës është e lidhur mbi suksesin e Bashkimit Evropian, ashtu ka qenë dhe formuluar dhe pyetja e referendumit, por edhe vetë dinamika e implementimit është e lidhur me hapjen e kapitujve dhe kjo drejt për drejt do të ndikon negativisht në marrëveshjen e Prespës, në marrëveshjen me Bullgarinë, në raportet ndëretnike, por do dërgon edhe mesazh shumë negativ te rajoni se aja vlen të bëni përpjekje pozitive dhe kompromise pozitive nëse nuk keni perspektive europiane. Prandaj mendoj se Bashkimi Evropian është i vetëdijshëm se kjo nuk është një mbledhje e zakonshme e Këshillit Bashkimit Evropian, por është një mesazh i cili do përcaktoj dinamikat europiane në vend, por edhe në rajon në përgjithësi dhe do vënë pikpyetje kredibilitetin e BE-s në rajon. Zoti Osmani, ç'po ndodh me reformat në drejtësi? Pse po eliminohet prokuroria posaçme që synonte luftën kundër kriminalitetit dhe korrupsionit në radhët e elitave politike, një luftë mjaft legjitime kjo. Kjo prokurori ka patur edhe mbështetjen e fuqishme të komunitetit ndërkombëtar. Themelimi i prokurorisë speciale ishte një ide fisnike e pranuar me konsenzus nga gjitha partitë politike dhe e sponsoruar ndërkombëtarisht, por për fat keq me atë që ndodhi, me skandalin që ndodhi të asaj që e quajmë reket ose zhvatje, kompromitoi dukshëm punën e kësaj prokurorie. Po kjo nuk do të thotë se ne duhet lejojmë që këto situata të ndikojnë mbi procesuimin e më tutjeshëm të lëndëve të cilët kjo prokurori ka trajtuar deri më tani, por edhe të etablojmë prokurorie e cila vazhdimsi do mirret me korrupsion të nivelit të lartë. Prandaj po bëjmë këto përpjekje të arritjes së konsenzusit brenda këtyre dy vijave të kuqe. Asnjë lëndë të mos mbetet, mos të ngelet e pasbardhur, por edhe të themelojmë një prokurori dedikuar kundër korrupsionit të lartë. Dhe unë besoj që do arrijmë sukses edhe përkundër faktit se edhe tani këto lëndë po
trajtohen nga prokuroria e përgjithshme. Por mendoj për t'i dhënë një kornizë legale gjithë këtij procesit, duhet të arrijmë konsenzusin për ligjin për prokurori publike, për cilën grupet e punës po diskutojnë vazhdimsi, por edhe mos të harroj që edhe vettingu është një prej proceseve të cilët po i inkurajojmë që të ndodhen jo vetëm në gjyqësi, por të gjithë mbajtësit e zyrave publike, për shkak se mendojmë që kjo do jetë një proces i rëndësishëm i lustrimit të gjithë atyre të cilët nuk e meritojnë të udhëheqin zyre publike. Zoti Osmani, ju jeni bashkëndruesi i projektit për pjesën autostradës Shkup-Blac në kufi me Kosovën. Përse një distancë për rreth 15 kilometrash në mos gabojmë rrugë, po kërkon kaq vite për të ndërtuar? Shifni, unë kam trashëguar situatë pa projekt bazë dhe pa asnjë dokumentacion shtesë dhe pa konstruksion financiar të siguruar. Prandaj gjithë kjo periudhë prej 18 muajsh që unë koordinoj këtë projekt, është dashur të siguroj konstruksionin financiar prej diku 130 milion euro, të bëjmë projektin bazë, të fillojmë ndërtimin. Unë me sot me 23 shtator është data kur duhet të hapen ofertat dhe unë besoj që po që se kemi një ofertë që i plotëson kriteret tona, brenda këtij viti ne do nënshkruajmë kontratën edhe për ndërtimin e pjesës parë 2 kilometrë nga rruga nga kufiri i Bllacës deri në hyrje të fshatit Bllaz dhe paralelisht punojmë në projektimin e pjesës tjetër nga 10 kilometra. Zoti Osmani, të flasim pak për dëgjuesin. Një video e publikuar nga ana juaj përmes së cilës kërkoni llogari lidhur me zbatimin e dëgjuesisë nëpër institucionet publike, ka ngjallur kritika tek shtypi Maqedonas dhe në skenën politike në përgjithësi. Cilat janë arsyet sipas jush që ende nuk po bëhet zbatimi i ligjit për përdorimin e gjuhëve në institucionet shtetërore dhe publike? Shifni, zbatimi i ligjit është shumë kompleks dhe prandaj parashihen edhe faza tranzitore, por edhe mekanizma shtesë, siç është themelimi i agjencisë dhe themelimi i inspektoratit që do monitoroj implementimin. Nga ajo video çfarë më shqetësoi mua në fakt është histeria e krijuar ose e pashëruar të njerëzit kundër implementimit gjuhëve dhe kjo ishte e papritur, të them drejtën, si pas efekt kolateral i publikimit të asaj video. Unë do vazhdoj të ndjek monitorimin e implementimit gjuhës dhe jo vetëm për gjithë ata të cilët kemi obligime shtetërore për të ndjekur implementimin, mirë po do duhet të punojmë natyrisht si duket ende në raportet ndërretnike dhe në pranimin e realitetit. Një detyrë jo e lehtë kjo. Zoti Osmani, ju faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit edhe ju për mundësinë që më dhënë. Në Shqipëri vazhdon një situatë e rënduar e diskriminimit të grupimeve të ndryshme sociale, persona me aftësitë kufizuara, me identitete të ndryshme kombëtare dhe seksuale, vuajnë nga diskriminimi i shumicës. Komisioneri kundër diskriminimit thotë se ligji shqiptar nuk parashikon shumë nga forma të diskriminimit. Njofton korrespondenti në Tiranë, Iliriana Golli. Situata e diskriminimit në Shqipëri vazhdon të mbetet problematike, sidomos ndaj grupimeve të marginalizuara të qytetarëve me aftësi të kufizuara fizike dhe përkatësi të ndryshme kombëtare apo gjinore. Kështu e komenton situatën e të drejtave njerëzore në Shqipëri komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi Robert Gajda. Mund të flasim për aspektin e aftësisë kufizuar, aspektit që lidhen me komunitetet rome dhe egjiptiane, me bindjet politike, me identitetin gjinor, me fëmijën. Por ajo që kemi vënë re është që në kohët e fundit kemi dhe figurat ndryshme diskriminimit që po trajtojnë, të cilat nuk kanë një parashikim të qartë në ligjin për mbrojtjen nga diskriminimi. Komisioneri kundër diskriminimit organizoi sot një tryezë të rrumullakët me organizatat shoqërisë civile për të diskutuar me to mbi bështllëqet ligjore në trajtimin e rasteve specifike për të cilat ligji shqiptar nuk është i qartë. Disa nga shkaqet lidhen me ngacmimin seksual, me gjuhën e urrëties, me diskriminimin e shumëfisht, me rastet e segregimit, që do të thotë janë figura të cilat ne jemi munduar të marrim vendime në lidhje me këto figura dhe pa pasur, le të themi, specifikime të qarta në bazë të interpretimit të ligjit, por në momentin kur formalizohen ligj dhe ka një kuptim më të gjerë, më të qartë, neve dhe kemi më të thjeshtë për të përballuar këto situata dhe për të dhënë mundësi qytetarëve që të ankimohen dhe të marrin drejtësi në lidhje me
sjellje diskriminuese që ndodhin kundrejt tyre. Komisionieri për mbrojtjen nga diskriminimi ka përgatitur disa amendamente ligjore për të saktësuar mbrojtjen e qytetarëve nga diskriminime të llojeve të ndryshme, duke sjellë lehtësira dhe për organizatat jo qeveritare që të përfshihen më lehtë në ndihmë të personave në nevojë. Edhe në lidhje me organizatat e shoqërisë civile, janë menduar të krijohen disa lehtësira, si për shembull heqja e prokurës në lidhje me përfaqësimin, cila përbën një kosto si për individin ashtu edhe për organizatën, por edhe mundësia që organizatat kenë mundësi që të mbrojnë interesa kolektiv, pa qenë përfaqësues specifikisht të një individi, por kuptohet në fushën e të drejtave të njerëzit. Kohët e fundit, zyra e komisionerit për mbrojtjen ndaj diskriminimit ka vënë re disa lloje diskriminimesh të veçanta që nuk parashikohen qartë në ligjin shqiptar për mbrojtjen nga diskriminimi, i cili është miratuar 10 vjet më parë dhe tashmë ka nevojë për ndryshime. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Niveli i lartë i emigrimit të rinjve nga Shqipëria dhe vendet e Ballkanit ka nxitur organizatën Caritas të nisë zbatimin e një programi për punësimin e të rinjve në Shqipëri, në Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë dhe Serbi. Siç njofton korrespondenti ynë Plum Sulo, programi bashkoi në qytetin e Shkodrës përfaqësues të rinjve dhe të Caritasit nga këto vende. Shqetësimi rreth përmasave të emigrimit të rinjve nga rajoni i Ballkanit ka bashkuar në Shkodër përfaqësuesit e Caritasit të Shqipërisë, Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës dhe Serbisë në përpjekje për të mbështetur të rinjtë e këtij rajoni për të punësuar. Projekti Puna Juaj, që po zbatohet në 11 qytete të rajonit, synon të bashkojë të rinjt për të sfiduar papunësinë në nivel rajonal përmes mundësive të punësimit në vendet e Ballkanit. Presidenti i Caritasit shqiptar Angel Masafra tha se shkak për treguesit e lartë e emigracionit janë niveli i lartë i papunësisë, mungesa e shërbimeve shoqërore në komunitet apo mundësitë e pakta për të mirëarsimuar. Emigracioni dhe dëshirat të masa e të rinjve dhe të rejave për të larguar nga Shqipëria për një jetë më të mirë përbën një ndër sfidat më të mëdha për shtetin dhe shoqërinë në vend. Pavarësisht se ka një tendencë në ulje të emigrimit të paligjshëm dhe zvendësimit e tij me emigrimin të ligjshëm, dëshira e të rinjve për të braktisur Shqipërinë mbetet në nivele tepër të larta. E reja Arbarina Doqi është pjesë e programit Puna Juaj, i cili u mundson të rinjve nga Lezhë dhe Kurbini që të aftësohen në një nga profesionet e kërkuara në tregun e punës. Sapo kam mbaruar vitin e 3 gjimnazit dhe kam hedhur shkollën e lartë, kanë dalur dek të mira, por shkak mundësive nuk kam pasur mundësi të vazhdoj me të tutje. Dhe mendova që të marr kursin profesional që ofron një jobi. Situata të rinjve në qytetin ku ndodhem, në qytetin e Laçit, nuk është dhe aq e mirë, sepse nuk është se ka punë. Gjysma më e madhe janë drejtuar drejt emigracionit në vendet e jashtme, sepse aty janë ofruar punësi më mirë se sa këtu tek ne. Kurse pjesa tjetër qëndrojnë, nuk gjejnë punë, nuk i ofrohet vende punë, shkojnë e pyesin, po nuk i jep kush përgjigje dhe kjo na shtyn që më shumë të largohemi. Drejtuesja e projektit për Shqipërinë, Juliana Bici, thosë se po mbështeten të rinjt që kanë vështirësi në gjetjen e një vendi pune, sidomos ata që jetojnë në zonat rurale dhe që kanë mundësi të pakta për të shkolluar dhe ndjekur kurset profesionale. Caritasi shqiptar shton ajo do të jetë ndërmjetësi me bizneset e zonës për t'i aftësuar dhe punësuar të rinjt në zonën e tyre. Të rinjt ndihen të demotivuar, të rinjt nuk ndjejnë shpresë, të rinjt e shohin të ardhmen vetëm jashtë Shqipërisë, sidomos vështirësitë më të mëdha në zonat rurale dhe në zonat malore sigurisht, pavarësisht se ky projekt për momentin fokusohet në zonën e Kurbinit dhe zonën e Lezhës, sepse asnjë projekt është e pamundur të gjejmë një projekt që të mbulojë gjithë Shqipërinë, por për momentin jemi përqendruar në dy zona duke hasur edhe duke parë edhe vështirësitë e mëdha që kanë gjetur këta të rinj për të integruar në tregun e punës. Programi i Caritasit në mbështetje të punësimit të rinjve shtrihet në 11 qytete të rajonit në Shqipëri, Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë dhe Serbi. Në Shqipëri programi mbulon 2 nga zonat me nivelin më të lartë të papunësisë dhe emigracionit, siç janë Lezhë dhe Kurbini, për të shtrirë në të ardhmen edhe në Kamës. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Plum Sulo. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo thotë se Shtetet e Bashkuara po punojnë për të gjetur një zgjidhje diplomatike të tensioneve me Iranin, i cili akuzohet për sulmin më 14 shtator ndaj rafinerive të naftës saudite. Por zoti Pompeo paralajmëroi se nëse diplomacia dështon,
Presidenti Trump do të marrë vendimet e nevojshme për të arritur objektivat. Sulmi në rafineritë e naftës në Arabinë Saudite nxiti tensione në marrëdhëniet tashmë të tronditura mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Washingtoni dhe Riyadhi fajsojnë Republikën Islamike, por Irani i ka hedhur poshtë akuzat. Sulmi duket se i ka shuar shpresat për bisedime të nivelit të lartë këtë javë gjatë punimeve të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Asgjë nuk është hequr plotësisht nga tavolina, por unë nuk kam ndërmend të takohem me Iranin. Kjo nuk do të thotë se nuk do të ndodh. Unë jam një person shumë fleksibël, por nuk është vendosur gjë. Do të takohemi me shumë udhëheqës. Kemi rreth 15 takime të planifikuara, por jo me Iranin. Të dielën në Teheran, presidenti Hasan Rouhani tha se Irani do të bëjë përpjekje këtë javë në Kombet e Bashkuara për të trajtuar çështjet rajonale si çështje lokale. Në Kombet e Bashkuara ne do t'i paraqesim botës një plan ku do të tregojmë se Republika Islamike e Iranit mund të krijojë siguri për rajonin me ndihmën e vendeve fqinje. Kudo ku kanë qenë pranishëm amerikanët dhe armiqtë tanë, ata e kanë dëmtuar sigurinë qoftë në Afganistan, Irak, Siri apo Ugjirin Persik. Ministria Saudite e Mbrojtjes paraqiti këtë javë ato që i quajti prova të pamohueshme të përfshirjes së Iranit në sulmin me dron, që pati ndikim të menjëhershëm megjithatë të përkohshëm tek kostoja dhe furnizimi me naftë. Presidenti Trump u angazhua të dërgojë më shumë trupa e pajisje të mbrojtjes ajrore në rajon në mbështetje të forcave saudite. Ai gjithashtu vendosi sanksione të tjera ndaj Iranit. Ne i shtrënguam sanksionet ndaj regjimit duke vendosur atë në një pozitë të vështirë. Populli iranian e mirëpriti këtë vendim. Ata e kuptojnë se udhëheqësit e tyre po i çojnë në një drejtim që nuk është i mirë për vendin. Ne duam një zgjidhje paqësore të kësaj çështjeje. Ky është objektivi ynë. Të shtunën ministri i jashtëm i Iranit i quajti sanksionet e reja një akt dëshpërimi dhe një përpjekje për të bllokuar iranianëve të zakonshëm ushqimin dhe ilaçet. Të dielën ish sekretari amerikan i mbrojtjes Jim Mattis thanë se situata mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit përbën një shqetësim botëror. Ajo që ne duhet të bëjmë është të përdorim patjetër çdo mjet diplomatik dhe ekonomik për të garantuar stabilitet sa më të qëndrueshëm në atë rajon. Bota ka nevojë për këtë. Ekonomia botërore gjithashtu dhe sigurisht njerëzit në atë rajon nuk ka nevojë për një Iran që të vazhdojë me këtë lloj sjelljeje. Tensionet në rajon janë një nga temat që pritet të diskutohen këtë javë në New York gjatë punimeve të sesionit të 74 të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Një organizatë kundër duhanpirjes në Liban mblodhi për 20 muaj rresht gati 240.000 bishta cigaresh në zonën përqark një kampusi universitar. Këto bishta cigaresh u përdorën për të krijuar një objekt lundrues në ndihmë të pastrimit të plazheve të Beirutit. Një syprin 3 metra gjatë, 10 cm e trashtë dhe me peshë vetëm 12 kg po ndihmon për të mbledhur mbeturinat nga deti. Jemi duke bërë një pastrim të detit mbi këtë objekt të krijuar nga bishtat e cigareve. Për gati një vit e gjysmë, aktivistët mblodhen rreth 1,3 milioni bishta cigaresh rrotull kampusit të Universitetit Amerikan të Beirutit. Kjo është një mënyrë për ta zgjuar publikun. Në këtë rast gjenden rreth 12.000 bishta cigaresh. I kemi mbledhur së bashku me Universitetin Amerikan të Beirutit. Universiteti thotë se kjo iniciativë vendase po mobilizon burimet për të mirën e përbashkët, duke shndruar materialet e hedhura në diçka të vlefshme. Anët janë të mbështjella me tap natyrale dhe rrëshirë të prodhuar nga materiale ekologjike. Rëndësia e kësaj lundre është se do të përdoret për të pastruar brigjet. Pra e prodhuam nga ato çfarë hidhen në det për të pastruar detin. Një dras lundrimi mund të jetë vetëm fillimi. Është e rëndësishme të vazhdojmë me dizenjimin e gjërave të tjera. Nuk do ta zgjidhim dot këtë krizë globale thjesht duke ricikluar produkte, por duke ndalur origjinën e mbeturinave. Aktivistët po u bëjnë thirrje kompanive të cigareve të mos përdorin më plastikën për prodhimin e filtrave. Libani radhitet në vendin e 3 në botë për konsumimin e cigares në raport me popullsinë, rreth 12 paketa në muaj ose 3.000 cigare për person në vit. Të përfundojmë ditare, mirupafshim.